zgjedhjet, Berisha nuk i di se nuk a ke fatin, nëse opozita fiton zgjedhjet, për keni menduar për kryen e listë? Mendoj se në çdo rast, Shqipëria do të ketë një kryeministër shumë të përgjegjshëm dhe adetar dhe absolutisht që është detyra e çdo qytetari të kontribuojë për një qeverisje e cila pranon llogaridhënien dhe e cila jep fund bullizimit të qytetarëve të saj dhe ikosisht shpopullimit të dramatik të vendit. Rezultatet e cilës është duke se do shkyra. Dhe ka pasur dhije dhe Ministri Mbrojtjes një reagim ku kokës e zonat si Korça, po ka një risk më të lartë për shpopullim dhe kërë që nëmëra është Tirana po në përpore. Që pa në limi?